Ka përupsin tash fillimisht me deputetin e vetëvendosjes Florin Krasniqi, i cili me vërtet ka probleme me iniciativën e tij, pasi nuk po merr për krah. Po i gësum me marr një iniciativë të tillë. Nuk mundën me marr iniciativë të tillë. Iniciativë të tillë. Po i gësum me marr iniciativë të tillë. Nuk mundën me marr iniciativë. Kthehemi tash për rrugësin tjetër që ka të bëjë me Neshko Drani, një shkues që na ka dërguar këtë fotografi. Duket se gjatë prezantimit të motit, këtyre ditëve janë bërë 8 ditë. Pas që ka 2 të djela, e shtunë, e djelë, do duhet të ishte për ditën e hënë, kjo tjetra me temperaturë, se do të shkoj deri në 11 gradë. Celsius, se falendroj Shkadranin, që ka qenë vigilant dhe e ka bërë pauzën aty.